Autoriteti Portuar Durrës njofton se ka filluar të rritet numri I lundrimit të tragjeteve të udhëtarëve. Ky institucion shpjegon se lehtësimi I masave të pandemisë së COVID-19 ka nisur të jap efekte pozitive. Kjo vjet të re të numri në rritje I lundrimit të tragjeteve nga porti I Durrësit drejt atyre italiane dhe anasjelltës, por edhe nga rritja graduale e numrit të udhëtarëve që kanë hyrë apo kanë dalë nga vendi ynë nëpërmjet transportit dhjetar. Referuar shifrave gjatë arkut kohor, janar-qershor 2021 janë regjistruar 362 lundrime vajtëardhje ose 91 lundrime më shumë se sa 5 mujorin e 2020-ës. Vetëm në muajin maj 2021, si pas APD-s, mbi 33.000 udhëtar me tragjete kanë zgjedhur transportin detar për të hyrë apo dalë nga apo drejt vendit ton, shifër kjo 6 herë më I lartë se njëta periudhë e 2020-ës. Ndërkohë, sipas një njoftimi të ambasadës italiane në Tiranë, shteti fqinj ka vendosur shtyrjen e kufizimeve deri në datën 30 korrik, duke bërë që ata që dëshirojnë të kalojnë pushimet në Itali të mos kenë mundësi udhëtimi drejt këtij destinacioni. Drejt Italisë kanë të drejtë të udhtojnë shtetasit italian dhe të vendeve të Bashkimit Evropian, familjarët e tyre si dhe ata persona që kanë leje qëndrimi. Përveç këtyre kategorive mund të lëvizin lirisht qytetarët për raste emergjence shëndetësore, studime apo biznesi. Udhëtarët janë të detyruar të paraqisin një test negativ të COVID-19 të realizuar brenda 72 orëve të fundit, ndërsa pas mbrritjes në Itali, do duhet të izolohen 10 ditë si mas parandaluese për hapjen e COVID-19. Po kështu do duhet të plotësojnë edhe formularin e lokalizimit për mes të cilës autoritetet shëndetësore italiane do të jenë të informuar për itinerarin dhe qëndrimin në rast të emergjence.